Më shumë se 3.000 banorë të qytetit rusë të Belgorodit kanë filluar të kthehen në shtëpitë e tyre, pasi u evakuan për shkak të një bombe të pashpërthyer që u gjetë të shtunën atë qytet. Guvernatori lokal bëri të ditur se bomba ishte neutralizuar. Të njëjtën që lan pas, një avion luftarak rus hodhi në mënyrë aksidentale një bombë në Belgorod, duke dëmtuar shtëpi dhe duke plagosur disa persona. Nuk dihet nëse bomba e pashpërthyer që u gjetë të shtunën ishte hedhur nga njëjti avion që hodhi atë që shkaktoi dëmet të njëjtën. Por ajo u gjet në të njëjtin vend. Ky nuk është një incident i paprecedent, pasi tetorin e shkuar, një tjetër avion luftarak rus Su-34 u rrëzua në qytetin e Yeisk-it duke u marrë jetën të paktën 13 personave. Avionët rus fluturojnë në mënyrë të rregullt mbi Belgorod, qytet në kufi me Ukrainën.